Atë që e kam përfolur, e konfirmoj edhe deputeti i VMRO DPMNE-s, Antonio Miloshovski. Në më pak se 48 orë, bisedimet për prokuror special mbeten të tensionuara. Partit politike kyçën përforcime në bisedime, por nuk ka munguar as kundër përgjigje nga faktori ndërkombëtar. Ekspertët vlerësojnë se po bëhet ngadalësim i jetësimit të marrëveshjes. Eksperti politik Bashkim Bakiu e quan mentalitet dhe kulturë politike të elitës në Maqedoni, tentimin për prolongim të marrëveshjes. Bakiu thot se epilogu i një joseriozitetit të tillë mund të ndikojë edhe në sfera tjera, si ajo e integrimeve evropiane, zhvillimit të drejtave të njerëzit, por edhe në sferën ekonomike të Maqedonisë. Mendoj se më shumë ti është një lojë dhe mentalitet apo kulturë politike elitës elitës në Maqedoni, sesa një zgjidhje reale problemeve që realisht duhet çdo burr shtetas apo çdo lider duhet të arrijë. Për forcimin e fundit në bisedime, atë të ish numrit 1 të kundërzbulimit në Maqedoni dhe njërit ndër protagonistëve kryesor të përgjimeve të publikuara nga opozita maqedone, atë të Sasho Mjalkov, Bakiu e komenton si jo gatishmëri për arritje të çfarë do lloj marrëveshjeje. Do kjo jep sinjale për mos gatishmërinë për të arritur një marrëveshje konkrete dhe taktik për të mos të arritur në datën e caktuar, respektivisht në 28 orët e ardhshme, dhe për të krijuar një konflikt qoftë brenda ose qoftë në negociata, apo edhe qoftë për krejt shtetin, vetëm për të shpëtuar vetveten, për shkak se realisht ka edhe një lidhshmëri midis ati, dhe më thonë protagonistit i cili ishte më i spikatur, do shte edhe kryeministrit i cili menaxhon me partin dhe figurave kryesore. Porosin decide të ndërkombëtarve, se nuk ka plan tjetër përpos ati që është në tavolinë, Bakiu e vlerëson më pak subtil nga se zakonisht din të jenë ndërkombëtarët. Në këtë rast, konkretisht, për Maqedoninë dhe për figurat politike në Maqedoni ishte shumë më direkt dhe më konkret. Dhe besoj se janë të serios kur flasin për atë se nuk ka plan tjetër dhe ka mekanizme dhe format në ndryshme ku Bashkimi Evropian ose diplomatët e saj mund të venë në gjynë Maqedoninë si shtetë për dhe shoqërinë në përgjithsi, me gjithatë në të ardhme përgjithsia do tjetë edhe e liderve të cilët inicojnë ose janë shkaktar të mos arritjes e marveshjes. Kam filluar të numrohen orët deri në përfundim të afatit për arritje të marveshjes mes grupeve të punës të partive politike. Si pas burimeve, ngecjet në bisedime janë për çështjet e zgjedhjes dhe emërimit të prokurorit special. Në bisedime, së fundi u kyçën edhe euroambasadori Ivo Orav, si dhe ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Jess Bailey.